Ja kush janë tre shenjat e horoskopit që nuk duan lidhje serioze, mund t'ja mbathin nga frika në çdo moment. Britsjapi. Pritsjapët janë të rësisht të pavarur dhe ndjejnë nevojën e fort për të zgjidhur problemet e tyre pa ndihmën e askujt. Nga ana tyre pesimiste dhe e frikshme dobësisë mund të influencojnë vendimin për t'u larguar e më pas nisin të besojnë se është e nevojshme të vlerësojnë krizën e lidhjes duke u strehuar në një hapësirë të cilën e quajnë të sigurt, derisa të ristabilizojnë mendimet e tyre. Dashi. Për një dash nuk është shumë e vështirë që të qëndrojë në një marrëdhënie të gjatë. Është shumë e vështirë për atë që të mbetet përjetësisht i lidhur ndaj partnerit të saj. Dashi është i pasionuar, sensual dhe impulsiv. Ai ka pak durim, sidomos kur bëhet fjala për atë që dëshiron. Nëse ai dëshiron diçka, do ta marrë dhe ju nuk do të jeni në gjendje ta shmangni atë. Për më tepër, kjo shenjë e zjarrit është një kërkues emocionesh dhe një fitimtar i madh. Shigjetari. Shigjetari e doli rinë, beson se në botë ka aq shumë vende të pa eksploruara dhe njerëz të rinj për t'u takuar, kështu që detyrimet mund ta trembin. Ajo i përmbahet filozofisë, ne jetojmë vetëm një herë dhe përpiqemi të përjetojmë të gjitha kënaqësitë që na ofron bota.